aty u dedikuam vetës tonë dhe nuk bëm asgjë tjetër. Rikutova se përse isha dashuruar me atë njeri. Për forcën dhe mirësinë që kishte brenda vetës, kanë qenë ditë të mrekullueshme që na rikthyen sërish në normalitet. Mendoni si mund të ndihet kur i dashuri juaj ju thotë, më kanë akuzuar për maltretim. Isha duke bërë pazar dhe telefonata e tij më shokoi, por pastaj mblodha veten dhe i kërkova që të më priste. Alberti dhe unë jemi takuar disa vjet më parë. Lidhja jonë nuk ka qenë shumë e thjeshtë, përveç se ishte 16 vjet më i madh se unë, ishte edhe i martuar dhe me dy fëmijë, por në atë kohë ai po niste dokumentat e divorcit. Kështu që mos mendoni se unë jam shkaku i ndarjes së tij me gruan. Unë nga ana ime kisha një të dashur me të cilin kisha 4 vjet që ishte lidhur. U takuam me një fest ku ai më tha se me gruan po ndahej për faj të një personi të tretë. Më e bukura ishte se ai nuk ndihet afër me një femër që dërgonte mira mesazhe në telefon. Mesazhe dashurie e të cilat i kishin shqetësuar gruan e tij. Ai ishte përpjekur t'i thoshte se nuk e njite, por ajo nuk besonte. Kjo situatë i kishte rënduar edhe më shumë marrëdhënien e tyre, derisa kishin vendosur që të divorcoheshin, por gruaja në fjalë nuk pushonte se telefonuari apo se dërguari mesazhe. Edhe kur ai u nda nga gruaja dhe vazhdoi jetën e tij me mua. Kështu që Alberti u telefonoi disa miqve të tij për të gjetur se nga i vinin këto mesazhe që po shkatronin jetën e tij. Nuk i u arriti. Megjithatë, për një fat kohë ram të qetë. Nisëm të bëjmë jetën tonë, unë undava zyrtarisht nga i dashurim dhe nisa të jetoja në apartamentin e Albertit. Bënim një jetë normale, dushim dhe shijoshim gjërat e vogla dhe të bukura që na sillte fati. Pak për para krishëndellave, a i mori sërish një tjetër telefonat nga njëti grua, e cila i thoshte do të lendus. Të meri nisi sërish, unë detyrova të dënotonte në polici. Mendova që nëse police do t'a gjenin, do t'a fiksonin dhe ajo nuk do t'a ofroj ma. Por pas disa javësh, Albini e mori në telefonat nga policia. I than që duhet të mernin në pytje, ndoshta e kanë kapur, më tha i. Do të jetë ndonjë gjë e tillë, baje mend edhe unë kështu mendoja. Kështu që ai unis për në rajon, ndërsa unë dola për të bërë pazar. Aty mora edhe telefonatën e tij të çuditshme. Vrapova për në shtëpi. Ma tha se ajo ishte kapur, por u kishte thënë policëve se ai kishte dashur të paralajmëronte, madje sipas saj e kam dërguar dhe e kam bërë këtë gjë të tmerrshme. Ndihesha shumë keq, por e dija që kjo ishte vetëm një gënjeshtër. Duhet të mendoja vetëm nëse ekziston ndonjë mundësi për të dalë prej kësaj. Apo jo, Alberti ishte shumë i mërzitur, nuk donte që kjo gjë të bëhej publike, sepse karriera dhe biznesi i tij do të shkatroheshin. Dhe nga kush, nga një njeri, nga disa gënjeshtra. E pyesja çfarë kishte ndërmend të bënte, por në atë kohë kishte vendosur vetëm të priste. Gjatë kësaj kohe, as edhe një moment nuk u vura në dyshim pafajsinë e tij. Ishte nga më të mirët në punën e tij. Kishte arritur majat dhe në asnjë mënyrë nuk do të rrezikonte të gjitha këto. Pastaj ai kishte një njeri i mirë dhe i butë e kurrësi nuk mund ta bënte një femër të gjitha këto. Ama ndihesha e dobët fizikisht dhe psikologjikisht. Mbytesha në lotë me ditë të tëra, por përpiqesha që ai të mos më shihte pasi nuk doja të mërzitej edhe ai për mua. Folëm me avokatin Albertit që nisëm të takonin atë grua dhe të bisedonim me të. Alberti nuk po binte në pesëmisimin nga kjo situatë. Nuk mbyllëm në shtëpi, shikonim në përfesta, vishëshim me rrobat tona më të bukura. Donim që të mposhtim këtë situatë me optimizëm. Nga avokatët nuk po merrshim lajme të mira. Me sa dukej, ajo grua ishte e vendosur që t'i vazhdonte deri në fund akuzat e saj, kështu që unë mendova të takoshim të dy, unë dhe Alberti. Nëse ajo kishte persekutuar në këtë mënyrë, atëherë diçka duhet të kishte mbase ishte më e mirë të flasim. Atë ditë pash për herë të parë fytyrën e gruas që na kishte nxit jetën. Nuk ishte e shëmtuar,
pasorët tëra që bisedua me të, ajo nisi të qante, tha se Albertin i kishte njohur gjatë një feste të vitit të ri, ku ajo kishte shkuar me të dashurin e saj. Ky i fundit pas ka qenë miki Albertit. Daj dhe për të ka qenë e lehtë të gjente numrin e tij. Ajo kishte rënë dashuri me Albertin. Gjithçka kishte bërë, ishte një përpjekje për t'i rënë atij në sy, tha se ishte ndarë me të dashurin e saj, vetëm që të lidhej me Albertin. Ajo grua ishte shumë e sëmur, u a thëm avokatëve këtë gjë dhe atë nisëm të ashinin çështjen nga një këndvështrim tjetër. Më në fund po merrin frym lirisht. Albi vendosi në bashkëpunim me avokatët që të mos akuzonte atë grua. Familja saj, e cila nuk dinte asgjë për të gjithë këtë, premtoi se do të akuronte vajzën ashtu si që duaj. Por ne sikur nisi një jetë e re, megjithse pasojat vazhdonin, sa herë që dëgjoja zilen e celularit, më dridhe zemra, edhe kurecia në rrugë, më dukej sikur më ndiqnin, ama nuk ka ndodhur më asgjë tjetër e çuditshme. Pas gjitha saj, unë dhe Albi vendosëm të bënim 2 javë pushime. Aty u dedikuam betës tonë dhe nuk bëm asgjë tjetër. Rikutova se përse isha dashuruar me atë njeri. Për forcën dhe mirësinë që kishte brenda vetes, kanë qenë ditë të mrekullueshme që na rikthyen sërish në normalitet. Falenderoj Zotin që ka qenë kaq i mirë me ne, sepse kush e di që rrjedh mund të merrte kjo situatë. Sot jetojmë të dy në apartamentin e Albit dhe po planifikojmë martesën. Jam shumë i lumtur të dashurin tim që më akuzoi një femër padrejtisht. Kishte qëllime tjera ajo.